Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot përgatisim një ëmbërsir të jetë të lehtë, por me shije shumë të mirë. Për të dhe nevojiten, 1 kg banane, 200 ml qumësht, 1 pako nes kafe e vogël, 1 pako shlak krem, çokoladë plugur dhe 200 g biskvita nga çokolata. Ta ne vazhdojmë hap pas hapi duke o demonstruar edhe këtë recetë. Në një jenë të thellë, do i marim të parat bananet. Do i coptojmë në copëza të imta. Me anë të një piruni, fillojmë që t'i shtypim bananet. Bananet duhet të jenë pra pak më të pjekta, më të buta. Tani, mbi bananet, do shtojmë një pako, shlak, sena, dhe me anë të mikserit të dorës, do fillojmë që ta përzijejmë. Kremin e kemi gati, mune raha 4-5 minuta në shpejtësin maksimale të mikserit. Ta ne vazhdojmë edhe që të pregatisim edhe torta. Neskafen e kam hedhur në një pjatë më të thellë, shumë shtin e kam dzehur. Ta ne përzijem. Biskvitat i lagim në qumë shtin në kafe. Ne i rendisim në një tepsi, ku të pregatisim edhe tortën. Tani mbi biskvitat hedhim edhe kremin e bananave. Përsëri do rëndisim biskvita. I lim së pari në qumësht në kafe. Pastaj vendojmë mbi tortë. Prap hedhim krem. Unë do formoj 3 renda krem dhe biskvita. Po ne pavëmbaj edhe rendin e fundit. Ta ne po hedh edhe rendin e fundit nga kremi. E mbulojmë të gjithë tortën mirë. Pra shumë e lehtë, shumë e thjeshtë, por shija është tepër e mirë. Ma antë një kulloses për mbi, do mbuloj gjithë tortën me çokoladë të bluar. Kështu tortën e pregatitur, dele në frigorifer për një orë, për para se ta servoj dhe ta dekoroj. Tiramisu është gati, e kam prerë dhe tani do e servojmë. Unë për mbi kam shtuar nga një fetë limon dhe pak thjerëza çokolate.